shkruan Tritan Hila. Është një shqetësim i pashuar në radhët e ndjekësve të Berishës se kush do ta drejtojë foltore nga momenti që Berisha do të jetë në arrest shtëpie ose në burg. Është një shqetësim i atyre që ju bashkuan me idenë që Berisha do ta hapte partinë dhe korrigjonte gabimin që bëri me Bashën. Është shqetësim edhe i ndjekësve fanatik të Berishës, ata që janë me të se nuk din ku të shkojnë, e kanë fis apo shpresë të fundit për të kapur ndonjë lek. Berisha ka thënë që do ta drejtojë ai. Për këtë nuk duhet të ketë dyshime. Foltoria është e gjitha e tij. Ndryshe nga PD, e cila ishte një krim i shoqërisë opozitare shqiptare, Foltoria ishte një krijes totalisht e Berishës. Askush nuk ka të drejtë të kërkojë zbatimin e rregullave, konkurrencën, ideologjinë apo parimet. PD tashmë është e Lulzim Bashës. Vula, emri, elektorati që nuk duronte Berishën, gjithçka tashmë janë të Bashës, kurse Foltoria është e Berishës. Berisha është aksioneri vetëm, CEO, bord drejtues, është e tij dhe pik. Ai ka të drejtë se kujt do ja lërë trashëgimi dhe meqense e ka vendosur që do ja lërë SBI-s, kjo është e drejta e tij. Natyrisht që kalimi do të jetë gradual derisa veshët e ndjekësve të mësohen me këtë rutinë dhe një ditë të bukur të shohim një fjalim si ai i 2013-s ku dorëhiqet, por këtë radhë ka përqenë një dorëheqje pa prapamendim, pa hile, por me gjithë zemër. Fundja ja lë njeriu për cilën çdo qenie njerëzore ka dobësi të veçantë, vajzës, natyrisht që do t'i jap këshilla për asnjëherë ta komandoj. Ose mund të përjetojmë edhe skenarin kur mbetet formalisht në komand, por argita but e but. Merë drejtimin dhe vendos njerëzit e saj, se cili nga skenarët ka 50% mundësi. Ndërko, kush ka ndërmon të rria ty, duhet të mësohet me këtë fakt. Kush lufton për karierë ose duhet zërë radhën të gzyra e argitës, ose të shikoj për një pun tjetër, pasi 10 vendet e para, janë zënë.